Ma e duhet përsërisë edhe njëherë sot, kërkesën timet dretuar spakut, kërëtarit spakut, prokurorit kraja, me emër dhe mbjemër, arben kraje si kërkoj të darjet për ansot publikisht, në cilin stat ndodhen e timet për aferën e inceneratorve, të firit, të tiranës dhe të i basanit. është e pa falshme që i gazetar kurajoz kanë bërë prej muajsh dhe vitesh transparents, dhe prokuroria shqiptare në veçanti strukture posaq me antikorupcion të hesht, të hesht, njësoj si që hesht e dirama, është e pa falqme, të hesht njësoj si që hesht Arben Ahmetaj, është e pa falqme, të hesht si që hesht Erion Veliaj, si që hesht Klodian apo Mirel Mërtiri dhe Klodian Zoto, kjo ju vendos në anën e gabuar të kësaj afere. Dhe e kërkoj sot të bëjt detyren e ka për detyrim edhe si kur unë të isha taksa i fundit i Republikës, e jo më kryetari opozitës, të dalë dhe të ju të regoj shqiptarve në qëfar stadi janë jetimet për inceneratorët, cilët janë prokurorët e ngarkuar me dosjen, qëfarve prime shetimore janë dërmarë,